Ja kshu e kemi dhe ne, kushinë. Si sigla, mirëmëngjes Albana. Mirëmëngjes. Çfarë po gatuan? Çfarë do na gatuar sot? Sot po gatuaj pul me birë të zezë, shoqëruar me patate të vogla ose baby. Është vërtet? Është një recetë kështu për një drek që na mbledh, na shoqëron, meqense do ta gatuash me birë, pse jo, edhe nga një gotë birë aty. Po, patjetër. Kryez. Ama jo bira që të pron. Jo. Jo bira që të pron. Për këtë gatim na nevojitet. Bira zez, që tham, mjalti, kripa, kam vendosur koncentrat, brenda kam vendosur edhe piperin e zi kokër, jo të bluar. Më pëlqen që të jetë, vendosim këtu shumë pak ujë. Ndërkohë kemi nisur me qepën, a? Po, kemi me qepën. Kemi rozmarin, edhe pulën. Pulën e kam marinuar më përpara. Me çfarë kemi marinuar? Me kripë? Kripë dhe vaj ulliria, zi tjetër. Që qepa të jetë pak e butë. Ishtojmë pak ujë. Vendosim pak ujën e shtova. Po. Ndosin pak aqetët balsamike. A, edhe kjo e zbukë, pra? Kjo e karamelizon këtë gjë. Vendosin birën. Komplet kjo masa duhet. Mose... Sa birë shtove aty për shumë, li bje një gjysgote. Më pak se... Po. Më pak se një gotë e mbushur plotë. Pra qepa, aqeto dhe birra. Edhe në pak si përme që debulesa ime është gjithmonë të hedh pak vaj ulliri gjatë gatimit si për. Vendosim koncentratin e perimeve, si që kanë bënë bashkë me piperin. Me piperin. Edhe më shumë pak, se kemi vendosur edhe pak kryp. Shumë pak kryp do vendos. Kemi thënë krypa vendosit në zimas shies që ju keni. Tani që fillon edhe merë karamelizimin. Nga aqeto. Te patatet e vogla. Të cilat shofë që nuk i ke i qëruar, i kam prerë në dysh. Atëhere, i kam marinuar me krypën këtu për para dhe me koncentratin. I hedhim njëherë dhe shuam edhe kureshtjen, përse unë e kam lënë me lëkurë. Me lëkurë. Patatet e vogël me... është vërtet goxha mirë. Që patatja të ketë lëkurë, sidomos patatja e re, se kemi patatën që është patatja e vjetër, lëkura është tjetër gjë. Ka dy shije të veçanta, është shije patatës që është vetë dhe lëkura ka shije tjetër. Dusë që përmban dhe vitaminat, nuk është duhet të alargojmë, dhe të patatja tjetër me një cip të holë, se do njërë nga shkenta. Po, patjetër duhet tjetë të reja dhe vazhdimisht larja e mirë me sodë, larja gjithmonë kundër pesticideve. Atë do lloj perimi qoftë me sot. Atë motondimi që mban erë të mirë. Ka aromë. Ka aromë të mirë. Do t'i lëmë të kautisjen dhe t'i shtojmë pastaj përbërësit e tjera. Shumë pak do t'i lëmë. Atëre kam këtu, gjithmonë këtë të famë shpentime. Asnjëherë nuk hedhë bishtat e... Majdanozit. E majdanozit, asnjëherë. Vendos dy thelpi hudrë që kam këtu. Sërisht, nuk më duhet shumë gatim i kësaj gjëje, sepse kjo do kaloj në furë. E tjetër, aty thjeshtë angrohen, marin ato përpunimin e nxehtë për të parën herë dhe më pas, do të përfundoj në furë së bashku me pulën të cilën e kemi marinuar më parë. Atyre, te pulën e ka marinuar. Një pulë mesatare. Mirë është që të gjendet një pulë e freskët fshati, për ta bërë akoma më të mirë, si që kemi zgjedhur ne, por si pas mundësis të... Jo të gjithë e kanë mundësin e pulës e fshatit. Tek bira brënda, vendosim rozmarinën. Bira tek pula jep butësin pulës, jep dhe aromën. Kjo është dhe arsyeja që e përdorim, se do njërë mund duket si e çuditshme, birë në gatim, me pullën, por jaj që qënë ka një zgjidhje shumë e mirë. Se të vendosë që ështu? Edhe për këshu qëndron, që për avut e pullës të jenë... E kuptova. A do nga qëndroj të va? Do qëndroj, pa tjetë që do qëndroj. Ta këthejmë për balë që do duket
ushtari i bindet komandantit. Okej, bindë. Që kështu unë e... E kemi thënë, nëse diçka ne e bëjmë me dashuri, ashtu do dalë gjëja. Jo, kam një pyetje, a mund të piqet kështu pula? Atëre, kjo është gjëja më e mirë e pjekjes. Kështu të jetë në këmbë? Sepse pula e merë komplet pjekje. Nëse ne vendosim shtrirë, atëre vazhdimisht duhet piqet pjesa e sipërme, më pas sërish të duhet ta kthem. Sa do e mirë të fura. Pra në një kanaçe, kanaçe birre, kemi vendosur. Birre zezë. Po nëse nuk është birre zezë, nuk është në një çudi e madhe që të marrësh edhe birë tjetër. Po e zeza ka ato specifikën e saj. Dhe mbi të kemi vendosur pra një pulë të plotë të marinuar dhe më pas atëre e heqim. Pjesa e mbushjes me patatet e vogla. Ku i kemi ka urdisur së bashku me qepën, aqe të balsamike, kemi shtuar pak ujë dhe më pak se një gotë birë të zezë. Atëre vendosim? Gjithë të masë dhe të vendosim tek tava. Kjo përse i dakon në interpretimit të procedurës të punës deri në të momente që ne po e gatuajmë të. Do në këtu nuk kam respektim se kamarieri që duhet shkojë në kraunë e djathtë të klientit. Pula, s'ka gjyra të tila. Kjo është se na vjene më përmbarë. Po i vjenë që rrotu ti, ndërko. Nuk me afton vetëm... Ja, kështu. Ne kemi rrethuar ullën me patate të vogla. Qepën prieni në copat më dha. E shofë që kepe shukatore. Po, në copat më dha. Mirë që e sëqaruam se mos me ndonë në vistat që të Albana nuk dita gri të holë të imët qepën. Jo, jo, duhet në copëzat më dha. Sepse kërkohet shia e kësaj. Dëmën, kër ne presim pak, vërtet është ajo shia, kjo në duhet. Duhet ajo lëngu. Në duhet lëngu. Oke. Edhe lëngu i kësaj këtu. Oke. Edhe fusim në furë. Kështu si që është. Ja të të ndimoj. Vendosim. Po. Me gjithë... Me gjithë respektin dhe pullës. Në karakterizon. Kështu si që është e vendosim në furë. E mbyllim. Atere në 180 gradë. Për sa ko? 20 minuta i do pa tjetër. Për bërësit dhe njerë në grafikisht, i përmënd dhe një qëfar ke përdorur. Mos të harojmë. Asë njëherë nuk the minutajin e plotë. Ndryshon fura nga fura. Pa tjetër, minutajin është si pas furave përkatëse. Receta jo në ditës është pulë me birë të zezë dhe patate në furë. Po valezoj me razë, na duhet një pulë e plotë, 3-4 lugjele vaj ulliri, 2 qepë të thata, 2 thelpinj hudhër, 1 birë e zezë, 2 lugjele mjaltë, 50 gram uthull balsamike, 1 lugjele koncentrat pule. Më pas, 1 kg patate të vogla, 1 lugjele nisështe, rozmarin, trumz, rigon të freskët, kryp, piper të zi. Lista e plot me përbërësit e recetës tonë. Pjesa tjetër me madhe në fakte përbërësve është në tryez. Pse? Sepse do të vjoj një proces i dytë i përgatitjes së pulës, apo jo. Tek lëngjet që nam të pruan, kështuar. Vendosa mjaltin. Një lugjele mjalt. Në vazë të varsis sa lëngë keni ju këtu. Mjaltin, vendosim edhe nisështen, që e kemi thënë bashkimisht nisështen e ujë, që përdoret për salcat e ndryshme. I jep ato kremozitetin salcës, e trash salcën, pra na jep formën që ne duam për ta përgatitur dhe për ta shtuar në çfarë do lloj gatimi. Qoftë tek mishi pulës, qoftë tek mishi kuq, apo edhe në gatime të tjera. Mjafton që të dim atë ndërthurjen, sepse salcat janë thjesht reakcion edhe ndërthurje mes përbërësish të ndryshëm, dhe janë ato që japin shijen përfundimtare gatimeve, apo jo? Ne këto e kemi parë edhe faktuar në për salatat të ndryshme. Nëse kemi të njëtën salat dhe përdorim salcat të ndryshme, shija është komplet tjetër. Ja ulim nxehtësinë. Me të njëtin produkt. Po të doni mund të vendosnin ca fara speci djegës. E balancon atë ëmbëlsinë e mjaltit të me specin djegës duke kryuar një ekuilibër dhe një shije më unike. Kjo e ka marë. E fikim këtë, që mos të nga trashet shumë salca. Në moment që të salca është pak me trash, një shtojmë pak ujë. Ujnë e kemi në dorë.
shumë os hedhim, po. Me pak e gjej mana. Nëse hedhim shumë ujë, do të shtojmë, na detyron ky proces të shtojmë më shumë nisështë, po pastaj u mbet edhe shija, apo jo, shija e... Prandaj edhe pjesën tjetër të nisështës që kisha vendosur e lashtë më njanë, sepse e pashë ishte, kjo është e duhura gjë që ne do të apërdorim, si sos, ove u dresin tek... Të pjata, pasi të jetë pjekur pula, apo jo, të jetë pjekur pula, të jetë pjekur edhe patatet, cilat sigurisht duan kone të tyre, dhe më pas do t'i shoqërojmë me salcën përkatëse. Do të shtojmë dhe rozmarinën në fund, si e kemi, apo do t'a shtojmë tek patatet, të kishin një pjesë. Rozmarinën e kam lënë për pjesën e dekorit, nga që i vendosa pulës. Nësë unë do vendosat e patatet rozmarin, atër do dali shumë e fuqishme. Aroma, do t'i zotëroj rozmarinën. Patatja dhe pula del të për e fuqishme. Janë hudrat, që kanë aromën e mirë, sidomos edhe koncentrati. Koncentrati është përshije. Unë e theksoj gjdo erëz, ose dhe koncentrati japin aromat e ndryshme. Mi afton të dim lidhjen e tyre. A tjetër, nuk për shumë ka erëzat e cilat nuk mund të kombinohen me njëra tjetërën. Nuk mund të vendosë tani unë, se dua unë të vendosë karajfilë. Në këtë sos, do të vendosë e karajfilin, do vendosë e dhe star anisën. Por janë shijet që mua më penalizojnë për këtë gatim. Për këtë loj gatim, edhe se kujtë të gatimet e tjera, pa tjetër. Tani përshof që ke grirë në rende perimet të ndryshme, me qënëse dhe pak sekonda kemi për pjesën e pale, ta prezentojmë se qëfar në apret në guzhinën tonë për të gatuar dhe qëfar du të bëjnë gati anvisat në shtëpit e tyre. Një kungull, një karot, grirëni në rende dhe qëfar mund të bëni me to? Atërë unë e thash... Mund të shëqyroni një drek të shishme? Do fundjavë, nëse ne gjyrat në teprojnë, mua më këshin tepruar, sepse nëse e keni bënë re, kam gatuar gogja me kungull dhe karot. Okej. Dhe nga tepruan nga një përse cilën, i kemi grirë në rende, qëfar do bësh me këto? Me këto do bëj qoftet e perimeve. Qoftet e perimeve bën nga më të ndryshmet. Mund të përdorim... Pa tjetër, mund t'i sjellim dhe t'i bashkojmë me edhe me perimet të tjera, duke i lidhur me miel dhe qëra e shtetër? Dhe pak fryrës, baking powder. Oke, mirë. Fryrëse. Oke, e tregojmë pak më vonat e recetë, me qënëse erdi momenti i mesajit promocional për të marrë këshillat të ndryshme dhe produktet cilat vinë të limituara, vinë me një cilësi të lartë dhe ashtë më tepër me një shërbim për të marrë shembul nga BCTV Albania. Muzikë.